Në fakt, skenariu në bazë nuk parashikon ende adoptimin shtrënguës të politikës monetare, por rishikimi i qëndrimit të politikës monetare synon një balancë më të mirë të rrezikeve në ekonomi. Të nderuar pjesëmarrës, kuadri analitik i Bankës Shqipërisë, të cilin e parashtrova më lartë, vlerësimi intensitetit dhe i qëndrueshmërisë së presioneve inflacioniste, identifikimi i rrezikeve dhe vlerësimi i balancës së tyre, si dhe vlerësimi kostos dhe pasojave të ndërhyrjes, ofrojnë një udhëzues konsistent për vendimarrje. Duke rikthyer edhe një herë kontekstin historik, mendoj se detyra jonë si autoritete monetare është të ruajmë të pacenuar besimin e publikut në vullnetin dhe aftësinë e bankave qendrore për të ruajtur stabilitetin e çmimeve. Rikonfirmimi i këtij vullneti dhe kësaj aftësie do të ruajë të pacenuar një nga dy premisat kryesore të suksesit që kanë pasur politikat monetare gjatë periudhës së moderacionit të madh. Donse premisat e tjera të tij, globalizimi, integrimi dhe ulja e rrezikut politik nuk janë në kontrollin ton, stabiliteti i çmimeve dhe besueshmëria e bankave qendrore është një stafet të cilin e kemi marrë nga brezat para ardhës dhe në dhekon të qojmë më tej. Në mbyllje dëshiroj të theksoj se Banka e Shqipërisë i ka kushtuar dhe i kushton vëmendje të madhe dhe sfida nga afatgjata strukturore të tjera që kemi përpara. Tashmë është e qartë se analizat dhe projeksionet tona e përjedhoi edhe politikat tona nuk mund të jenë të plota dhe të sakta pa një vlerësim më të plotë të rolit të ndryshimeve klimatike, të trendeve demografike si plakja e popullsisë dhe emigracioni, si dhe të ndikimit të inovacionit teknologjik dhe financiar në ekonomi. Të gjitha këto tema jam i bindur se do të drejtohen në gjerësi dhe në thellësinë të konferencës. Duke ju uruar mirë ardhjen, ju ftoj të angazhohemi në një diskutim sa më të plotë dhe të sinqertë në ditën e sotme gjatë konferencës. Ju falenderoj të gjithëve për pjesëmarrjen. Faleminderit.